Kontribucioni dy pallavacime të tjera të ditës në këtë javë në elitën e futbollit kosovar. Ka nisur sfida në Ferizaj me topin e parë. Topin për Ali Demon që ja rikthen edhe njëherë tjetër. Mbi ty që arkimi i tij rrezikshëm goditja me kokë. Shkoi jashtë. Rasti i parë në Ferizaj. I përket llapit edhe njëherë tjetër. Arkimi mjaft i mirë, kushtrim Shabani me kokë. Mund të ushtrojë trishtin tani llapi. Arkimi rrezikshëm Progni! Gerard Progni harrua në zonë, kalon për para lapi, minuta 11. E shojmë se si rodhi aksioni, arkimi krejtësisht i vetëm, u vonua aty Abdulli, asistimi i bytyqit. Vjen arkimi i ti tjetë të rëzik për Ferizaj, ngodit jam i bord, e hoqës ishte. Tjetër agemi jo i mirë, i mbrojtjës vendës, e shojmë këtu. Progni Samire ktheu topin për Limanin. Vjen sinjalizimi Krasnić që goditje direkte në port. E grushton dobin. Portieri Ilir Avdyli nuk ka kaluar rreziku. Krasnić nuk ka 11 metër. Edhe një herë tjetër. Kjo ishte ndërhyrje e Shabanit. Gjyqtari ishte i bindur që në fillim duke lejoj. Kjo e mund të vazhdoj. Edhe definitivisht nuk ka penalti aty për Ferizajin, vetë se ka vazhduar ndërku. Këmëtu Edon Sadriu, del fitimtar në duelin e ti me Mili që avancon për para. Edon Sadriu, Haji Musa është në zonë, Sadriu në banë topin goditja! Edon Sadriu e dononir skuadrën e ti. Qetër agemi, jo i mirë duhet të një Aleksandr Mili, qera e dy që ishte i pasigurt. Dhe shini kalimin ndaj Kristopit të Sadriut me ndimën e shtyllës. Në fundin e rjetës përfundon ai top bukur këtu e kalon Milić, e kalon edhe Kristovin dhe më pas e majta e tij. Minuta 49. Sadriu e kalon Milić goditja e pret të parë edhe një herë tjetër. E don Sadriu me dalje të shpejtë. Krasnić e don Sadriu provon goditja. Super pritje e Ilir Avdyli të rasti i parë. Krasnić, Haji Musa, aksioni rreth mundësia, 2-1 kusht tjetër, sërish Edon Sadriu përmbys, e mundësia në anën tjetër, por aksioni shpejt Haji Musa, perfekt me atë pasim, kishte një devim, do shta nga Neto, që nëzori nga trajektoria Ilir Avdylin, po, ka në apsiren, Ali Dema rrësht që të humbe ku i libri, nuk ka ndëryret pali ju, ar mundësi në anën tjetër, Kenan Orana i freskët, 3-4 janë pasimi drejt Albin Krasniqit, ka dal Avdyli Krasniqi, e pret Ilir Avdyli, mban portën e tij të papregur, mundësit. Shumë pun ka kryer në mes të fushës, edhe njerë tjetër e shojmë mundësin e Krasniqit. Pritja që i bëri Ilir Avdyli, shala për të dhënë fishtimën e fundit, ka ardhur në këto momente, fiton Ferizaj poshtë lapin 2-1 me përmbysje.